Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara diskuton sot rreth ofensivës së Turqisë kundër kurdëve në Siri. Dy biznesmen të lidhur me avokatin e presidentit Trump, Rudy Giuliani, arrestohen për shkelje të ligjit për financimin e fushatave zgjedhore. Në Washington fillojnë sot bisedimet e nivelit të lartë për tregtin mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni udhëheqësi televizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës rënë dakord sot formojnë një koalicion qeverisës, por ata thanë se do të presin rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve për më hollësi rreth këtij koalicioni. Do të flasim rreth vizitës në Serbi të ambasadorit Richard Grenell, i dërguari presidencial amerikan për bisedimet Kosovë-Serbi. Franca ndërkohë ka vendosur të kërkojë shtyrjen e një vendimi për hapjen e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në mbledhjen e javës së ardhshme të Këshillit Evropian. Udhëheqësit e tre vendeve ballkanike, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministri i Maqedonisë Veriut Zoran Zaev rënë dakord sot gjatë një takimi në Novi Sad që brenda 2021-shit të eliminojnë kontrollet kufitare dhe pengesat e tjera të lëvizjes së lirë brenda rajonit. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara pritet të zhvillojë sot një takim për të diskutuar operacionin ushtarak të Turqisë në verilindje të Sirisë. Presidenti amerikan u bashkua me zërat që dënuan inkursionin e Turqisë në vendin fqinj, por këmbgulli se Shtetet e Bashkuara duhet të qëndrojnë jashtë atij që ai e quajti një konflikt shekullor mes Turqisë dhe kurdëve. Ofensiva e Turqisë pritej pasi presidenti Erdogan vazhdimisht u zotua të spraps forcat kurde të mbështetura nga Shtetet e Bashkuara larg kufirit. Presidenti Trump paralajmëroi Ankaran të mërkurën se ai do të shkatërrojë ekonominë e Turqisë nëse forcat e saj dëmtojnë civilët dhe pakicat fetare në Siri, por këmbgulli se Shtetet e Bashkuara nuk duhet përfshihen në konfliktin e kaershëm turko-kurd. Ata kanë luftuar njëri tjetrin për shekuj. Kjo ka vazhduar për qindra vite. Ne u përfshim në këtë betejë, supozohet të ishte një periudhë 30 ditore dhe kemi përfunduar aty për shumë vite. Ndërkohë njoftimet nga Siria Veriore thonë se sulmet turke të hënën në mëngjes shkaktuan disa vdekje të civilëve përfshi një çift të krishterësh dhe fëmijë. Mustafa Bali, zëdhënësi i forcave demokratike siriane, i tha shërbimit kurd të Zërit Amerikës se kurdët do të luftojnë edhe pa mbështetjen e Amerikës. Ne nuk jemi të pashpresë, nuk jemi të dëshpëruar. Ne ishim në gjendje të bashkoheshim koalicionit ndërkombëtar kundër Shtetit Islamik vetëm me disa Kalashnikov, sigurisht me 100.000 luftëtar, me një përvojë të gjatë dhe fitore në luftën kundër terrorizmit, ne mund të gjejmë partner të rinj. Por pas 5 vitesh partneritet me forcat amerikane me dinjitet, qartësi dhe miqësi, është vërtet e vështirë për ne që të pranojmë një fund kaq papritur dhe të padenj për këtë aleancë. Bashkimi Evropian, NATO-ja, udhëheqësit arab dhe grupet e të drejtave të njerëzit e kanë dënuar ofensivën e Turqisë dhe po paralajmëron Ankaran kundër përkeqësimit të krizës humanitare në Siri. Turqia është stre rreth 4 milion refugjatëve sirian dhe Erdogani thotë se ka ardhur koha që ata të fillojnë të kthehen në vendin e tyre. Shërbimi turk i Zërit Amerikës vizitoi refugjatët sirian në Stamboll. Arabët u dobuan prej andej, grupe të ndryshme kurde u vendosën dhe u sollën në ato vende. Kjo është arsyeja pse ne po mbështesim operacionin e ushtrisë turke. Ne patjetër do të kthehemi në Siri kur të jetë e sigurt. Do të jemi pari që do të kthehem. Nuk dua të ri këtu asnjë ditë më shumë. Kam miq dhe shumë prej nesh duam të kthehemi menjëherë. Jemi të lodhur nga qëndrimi këtu. Shpresojmë që ky operacion do të përfundojë me fitore. Kur të vendosë siguria duam të shkojmë në vendin tonë. Pas 8 vjetësh dhune dhe trazirash, siguria nuk është e garantuar në asnjë pjesë të Sirisë. Dy biznesmen nga Florida, Lev Parnas dhe Igor Fruman, të lidhur me avokatin personal të presidentit Trump, Rudy Giuliani, u arrestuan për shkeljet e ligjit për financimin e fushatës zgjedhore. Sipas një burimi, dy biznesmenët
kishin planifikuar të udhëtonin drejt Vienës të mërkurën në mbrëmje. Dy individët akuzohen se kanë kanalizuar para nga burimet huaja për kandidat për poste federale dhe shtetërore. Lev Panas është një biznesmen ukrainas, ndërsa Igor Fruman, investitor në fushën e pasurive të paluajtshme. Të dy sipas njoftimeve kanë ndihmuar zotin Giuliani të krijojë lidhje me qarqe më të larta politike në Ukrainë. Në një ankesë drejtuar autoriteteve në korrik të vitit 2018, Qendra Ligjore për Fushatat, një organizatë jo fitimprurse, vinte në dukje se Parnas dhe Fruman kishin përdorur një kompani të regjistruar në paraqesat fiskale për të fshehur burimin e një donacioni prej $325.000 për një komitet për veprim politik pro Donald Trumpit. Më vonë, organizata ja paraqiti ankesën edhe Komisionit Federal të Zgjedhjeve, duke përfshirë edhe prova për transferime bankare që tregonin lëvizjen e fondeve. Sot në Washington ka nisur një tjetër raund bisedime shtrektare mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës. Në një deklaratë të Shtëpisë së Bardhë, thuaj se përfaqësuesi amerikan për tregtinë Robert Lighthizer dhe sekretari thesare Steven Mnuchin do të presin një delegacion kinez të udhëhequr nga zëvendës kryeministri Liu He për bisedime mes dy vendeve duke filluar nga 10 tetorit 2019. Palët do të përpiqen të përparojnë nga ajo që është arritur gjatë bisedimeve të një niveli më të ulët të zhvilluar javët e kaluara. Temat e diskutimit do të përfshin transferimin e detyruar të dhënave mbi teknologjinë, të drejtat e pronësisë intelektuale, shërbimet, barierat jo tarifore, bujqësinë dhe zbatimin e detyrimeve. Dy vendet zhvilluan bisedime të rëndësishme në muajin korrik, por megjithatë nuk patën ndonjë përparim të madh në mosmarrëveshje tregtare mes dy ekonomive kryesore të botës. Prej më shumë se një viti, Washingtoni dhe Pekini i kanë vendosur njëra tjetrës një seri tarifash, rezultati për shkallëzimit të mosmarrëveshjeve mes tyre. Presidenti Amerikan Donald Trump ka kërkuar nga Kina të bëjë ndryshime në praktikat e saj tregtare që lidhen kryesisht me subvencionet dhe praktikat e paligjshme të pronësisë intelektuale. Kina thot se politikat amerikane kanë për qëllim të ndrydhin aftësinë e saj për të konkuruar. Austriaku Peter Handke është fituesi i çmimit Nobel për letërsinë për vitin 2019, ndërsa autoria polake Olga Tokarczuk për vitin 2018. Çmimi Nobel për letërsinë nuk ishte dhënë vitin e kaluar pas akuzave për abuzim seksual e çështje të tjera brenda radhëve të Akademisë Suedeze që zgjedh fituesin. Ky shënonte edhe rastin e parë që nga viti 1943, kur çmimi prestigjioz nuk ishte ndarë. Problemet në Akademinë Suedeze shpërthyen pas një skandali lidhur me Jean-Claude Arnault, një personalitet kulturor në Suedi, që është edhe bashkëshorti i poetes Katerina Frontenson, antare e Akademisë. Autori kundërthënës austriak, Peter Handke, që është bërë i njohur me qëndrimet e tij kundër fushatës së bombardimeve të NATO-s mbi forcat serbe në vitin 1999, që u dha fund mizorive të forcave serbe në Kosovë, ishte një ndër fituesit. Udhëheqësi televizijës vendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës u pajtuan sot për formimin e koalicionit qeverisës, por do të presin rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të së dielës për hollësirë të tij. Pas një takimi të zhvilluar në Prishtinë, të dyja palët thanë se diskutimet ishin në nivel të parimeve dhe se ndarja e pushtetit do të ndodhë pasi të përfundojë dhe procesi i numërimit të votave të fundit. Të dy subjektet politike që ishin deri më tash në opozitë fituan më së shumti në zgjedhjet e së dielës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë, Leonat Sheu. Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti dhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa, bashkë me kandidaten e kësaj partie për postin e kryeministit Vjosa Osmani, janë pajtuar sot për formimin e koalicionit qeverisës, por do të presin rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të së dielës për hollësitë e tij. Pas takimit, zonja Osmani tha se është diskutuar më shumë në nivel të parimeve dhe jo të hollësive, por sipas saj më rëndësishme është që të dyja palët treguan vullnet të mirë për të qeverisur bashkë. Po më e rëndësishmja është që të dyja partitë treguan vullnetin e mirë për të qeverisur bashkë dhe vullnetin e mirë për të punuar në interes të qytetarëve të Kosovës. Ka disa gjëra me të cilat filluam diskutimet tona, kryesisht sa i përket një qeverie e cila do të reduktohet sa i përket numrit të ministrive, mirë po patjetër që do të rritet sa i përket punës së mirë që do ta bëjmë në interes qytetarëve.
Zoti Kurti tha ndërkëtë se Kosova ka humbur shumë kohë dhe se bisedimet janë nisur me idenë e përbashkët për shtet më të fuqishëm. Ai tha se është synimi i përbashkët që t'u dilet zot nevojave të qytetarëve të respektohen të drejtat e tyre dhe shteti të drejtohet nga drejtësia, zhvillimi, demokracia dhe mirëqenia për të gjithë. Jemi dakorduar që të kemi një dysheme prej 30% përfaqësimit gjinor, minimalisht, pra do t'jenë 30% gra edhe në mesin e ministrave edhe në mesin e zëvendës ministrave. Do të kemi shumë më pak ministri, shumë më pak zëvendës ministra, por do të kemi shumë më tepër angazhim, përkushtim, punë. Të dy thanë se vullësi dhe ndarja pushtetit do të ndodhë pasi të përfundoj procesi i numërimit të votave. Në rast të parë, ne si lidhje demokratike e kemi deklaruar edhe më parë që po presim rezultatin final, dhe natyrisht që në qoftë se rezultati konfirmohet, kushdo që del që ka marrë më së shumti vota, në atë moment ne në asnjë mënyrë nuk do të hezitojmë që në bashkëqeverisje të pranojmë kushdo që ka fituar ta merr pozitën e kryeministrit. Sa i përket asaj se ku do të jem unë, ky është vendim që do ta marr unë së bashku me partinë që e përfaqësoj. Tash për tash ju e dini cili është rezultati. Unë nuk besoj që do të mund ndryshojë ai, por për dakordim e për le të themi korrektësi, natyrisht që e kuptoj që fjala e fundit është certifikimin e fundit zgjedhjeve nga KQZ-ja, por besoj që PDK-ja është në opozit dhe kjo nuk do të ndryshoj, vetëvendosja dhe LDK-ja do të qeverisin së bashku, as kjo nuk do të ndryshoj dhe mund të ruajmë fjalët e fundit për fund, por mendoj se shumë çka për të mos thënë gjithçka është e qartë. Sipas rezultateve paraprake, lëvizja vetëvendosje kryeson në këto zgjedhje e pasuar nga Lidhja Demokratike. Komisioni qendror i zgjedhjeve do të fillojë rinumërimin e rreth 300 vendvotimeve pas ankesave të disa partive politike për gabime gjatë numërimit të votave. Pas kësaj pritet që të numërohen votat e diasporës dhe ato me kusht, proces ky që mund të zgjasë me javë dhe rrjedhimisht do të shtyjë edhe mundësinë e nënshkrimit të koalicionit qeverisës ndërmjet lëvizjes vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë. Ambasadori Richard Grenell, i dërguari presidencial amerikan për bisedimet Kosovë-Serbi, po qëndron sot në Beograd, një ditë pasi vizitoi Prishtinën për herë të parë kur mori detyrën e re një javë më parë. Takimet janë zhvilluar me dyert të mbyllura, por në një deklaratë lëshuar njëkohësisht nga ambasadat amerikane në Prishtinë dhe Beograd, theksohet se të dyja palët, Kosova dhe Serbia, duhet të punojnë ngushtë dhe shpejt duke parë nga e ardhmja. Në një komunikat të zyrës së presidentit serb, zoti Vučić ka theksuar se një zgjidhje kompromisi mund të arrihet duke respektuar interesat e ligjshme të Serbisë. Ambasadori Grenell të mërkurën takoi në Prishtinë udhëheqësit e Kosovës në një përpjekje për të ripërtërirë bisedimet që janë pezulluar që nga nëntori i vitit 2018. Kohë kur Prishtina u vuri tarifa për 100% mallrave serbe në shenjë kundërshtimi ndaj fushatës Beogradit kundër shtetësisë Kosovës. Presidenti Thaçi e ka cilësuar përcaktuese për marrëveshjen e mundshme me Serbinë për fshirjen amerikane, ndërsa kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ka theksuar se përmbajtja dhe procesi i marrëveshjes janë më të rëndësishme për qëndrueshmërinë e saj se sa afati kohor për të. Diplomatët shpresojnë që ripërtëritja e bisedimeve të ndodhë përpara se Serbia të hyjë në periudhën e zgjedhjeve që mbahen pranverën e vitit të ardhshëm. Udhëheqësit e tre vendeve ballkanike, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministri i Maqedonisë Veriut Zoran Zaev bëran dakord sot gjatë një takimi në Novi Sad që brenda vitit 2021 të eliminojnë kontrollet kufitare dhe pengesat e tjera të lëvizjes së lirë brenda rajonit. Ndiqni për më shumë korespondentin tonë Armand Mero. Të tre udhëheqësit ballkanik u shfaqën sot optimist për hapjen e ndërmarrë e që për ta përfaqëson një nismë me impakt të gjerë për rajonin dhe qytetarët e tij. Sipas deklaratës së përbashkët, njerëzit do të jenë në gjendje të udhtojnë në rajon me një kartë identiteti të vlefshme, do të jenë në gjendje që të punojnë kudo në rajon sapo të kualifikohen për një vend pune. Diplomat do të njihen në të gjithë rajonin. Theksohet në deklaratë përmes së cilës ata zotojnë gjithashtu të shtojnë bashkëpunimin kundër krimit të organizuar ndërkombëtar dhe të ndihmojnë njëri tjetrin duke u përgjigjur urgjencave të tilla si katastrofat natyrore. Sipas kryeministrit Edi Rama,
Territori që mbulohet nga vendet e Ballkanit Perëndimor, të jenë territor ku të katër lirit mos jenë më një aspirat, po të jenë një realitet dhe ku mbi të gjitha liria e lëvizjes së të gjithëve të bëhet njësoj si në zonën e Schengen. Tani, miqtë tanë europian duan të kenë copyrightin e emrit dhe kur unë them Schengen, thonë që është ky Schengen, mund t'i gjejmë një emër, s'ka problem, por do të jetë e njëjta gjë. Të tre udhëheqësit ballkaniki mëshuan përfitimeve që ekonomitë e vendeve të rajonit pritet të kenë sipas tyre nga një nismë e tillë. Me këtë plan, rajoni i Ballkanit padyshim që do të respektohet më shumë në botë, do të jetë më konkurrues dhe do të jetë shumë më tërheqës për vetë qytetarët tanë që të qëndrojnë këtu, të jetojnë dhe punojnë këtu, të planifikojnë jetën e tyre këtu. Dhe gjithashtu do të jetë më tërheqës për investitorët e huaj, të cilët do të jenë në gjendje të planifikojnë investimet e tyre më mirë, fal burimeve që ofron rajoni. Vendet e Ballkanit janë në faza të ndryshme nga njëra tjetra në rrugën e tyre të integrimit evropian, ndërkohë që procesi i zgjerimit po has dhe një rezistencë të brendshme nga vetë vendet anëtare. Tre udhëheqësit ballkanik theksuan se ekziston një hendek i thellë nga pikpamja ekonomike mes Ballkanit dhe vetë BE-s dhe se në pritje të antarësimit, vetë rajoni kërkon menjëherë një shtytje të konsiderueshme të rritjes. Të gjithë ne këtu jemi në faza të ndryshme të rrugës europiane. Të janë miqtan, por ne këtu përfaqësojmë vendet sovrane, kombet përgjegjëse. As ne dhe as kombet tona nuk jemi aq të papjekur sa të kemi nevojë për mosimdhënie. Ne jemi të aftë të kujdesemi për veten. Deklarata bën një ftesë të hapur që nismës t'i bashkojnë dhe vendet e tjera të rajonit, ndërsa u theksua me forcë dallime që ekzistojnë për çështje të tjera, siç është dhe rasti me Serbisë e Kosovës, duke duhet të bëhen pengesë për të ecur përpara së bashku me këtë projekt. Një takim i dytë është parashikuar të zhvillohet më 10 nëntor në Ohër të Maqedonisë së Veriut. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Franca po kërkon shtyrjen e një vendimi për hapjen e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në mbledhjen e javës së ardhshme të Këshillit Evropian. Zëri i Amerikës ka mësuar se propozimi që Franca ka hedhur për momentin në tryezën e vendeve anëtare lidhet së pari me idenë publike të presidentit Emmanuel Macron për të reformuar fillimisht Bashkimin Evropian përpara se të bëhet dhe të avancohet me zgjerimin. Në funksion të kësaj ideje, Franca kërkon një qasje të rishikuar të procesit të zgjerimit. Sipas saj, negociatat me vendet që duhet të antarësohen duhet të jenë graduale, më konkrete dhe procesit të mos jetë automatik dhe i pakthyeshëm, ose thënë me fjalë të tjera që në momentin kur nuk vlerësohet përparimi i dur, procesi të mund pezullohet. Kjo, siç e shpjeguan Zërit e Amerikës burimet diplomatike, është në funksion të zbatimit të prekshëm të reformave, veçanërisht ato që lidhen me shtetin ligjor, luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, si dhe të drejtat themelore. Sipas propozimit të Francës, brenda pranverës së vitit të ardhshëm, Komisioni Evropian duhet të hartojë këtë qasje apo strategji të re për procesin e zgjerimit, ndërsa paralelisht Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut i kërkohet që ndërkohë të vijojë me zbatimin e reformave, specifikimi të cilave mbetet për të përcaktuar, por që mund të jenë në rastin e Shqipërisë rafërsisht çka përmban propozimi gjerman dhe ndonjë element shtesë për të cilën Franca ka një ndjeshmëri të veçantë. Në Tiranë, dy organizata jo qeveritare publikuan një studim mbi kushtet e punës së gazetarëve. Sondazhet zbuluan mungesën e kontratave të punës dhe një seri vështirësish të tjera që i pengojnë gazetarët përgatisin raportime profesionale. Për më shumë, ndiqni korrespondentin ton Iliriana Golli nga Tirana. Qendra Shqiptare për Gazetari Cilësore dhe organizata Citizens Channel publikuan sot një studim mbi tregun e sotëm të medias dhe kushtet e punës së gazetarëve të rinj. Studimi zbuloi se pjesa dërmuese e reporterëve të rinj shfrytëzohen nga drejtuesit e mediave gjatë mbiquajturave praktika pune, duke cënuar dinjitetin dhe pritshmëritë e tyre. Është pamundësia e tyre për të lidhur kontrata, si afat shkurtra, si afat gjata. Në shumë raste ne kemi vënë re që këto kontrata ose janë të cënueshme jashtëzakonisht shumë lehtë nga ana e punëdhënësit ose nuk ekzistojnë fare. Domethënë nuk ekziston asnjë farë garancie për punonjësit, jo vetëm për gazetarët, për gjithë punonjësit e mediave. Ne kemi vënë re në shumë raste që përveç se punojnë pa kontrata, edhe në ato raste që i kanë kontratat i kanë fiktive. Sondazhi me afro 500 studentë të gazetarisë në Tiranë, Durrës, Elbasan e Shkodër, 50 gazetarë profesionistë dhe 16 menaxher mediash zbuloi se afro 3 qereku i gazetarëve pohuan se u janë shkelur të drejtat dhe se nuk kanë patur kontrata pune në periudhën e provës.
ndërsa 1/3 e të anketuarve pohuan se nuk po paguan rregullisht për punën e kryer. Gazetarët e rinj thonë se problemi më i madh në lidhje me tregun e punës janë pagat dhe oraret e të zgjatura, por nëse pyet pronarët, merr një përgjigje krejt tjetër, se thonë paktën secili për redaksin e vet, thotë që ne nuk kemi pas kur vonesa, pagat vinë kohë, dhe kjo punë që gazetarët po gjithmonë ankohen dhe punojnë kushte të vështira, ka mbetur thjesht si një gojdhën që të gjithë ja tregojnë njëri tjetrin. Ne duam ta shohim këtë si një nevojë për të folur me njëri tjetrin dhe për të adresuar probleme konkretisht. Studimi është pjesë e projektit mbi përmirësimin e marrëdhënieve të punës dhe profesionalizmit në median shqiptare që mbështetet nga Bashkimi Evropian, Instituti Shqiptar i Medias dhe Federata Ndërkombëtare e Gazetarëve. Kemi 12 stacione televizive me formatin lajmi 24 orë. 12. Vetëm Tiranë, po të shikosh. Kemi 56 televizione. Kemi ende 20 gazetat përditshme. Kemi 200 kablor, kemi 3 platforma digjitale. Pra në kuptimin e tregut ne kemi një problem të madh sepse nuk funksionon si treg. Nëse do të funksiononte si treg, duhet që të kishim falimentimin. Ky studim sjell një pamje të plotë mbi aspiratat e gazetarëve të rinj përballë përvojave dhe mundësive konkrete për praktika profesionale dhe zbulon probleme reale në redaksi lajmes, ku sfidat kanë të bëjnë nga etika profesionale dhe deri tek trajtimi dinjitoz i punonjësve, ndaj bëhet edhe një ndihmës e madhe për gjithë aktorët dhe institucionet që angazhohen në përmirësimin e kësaj situate të komunitetit medias. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Shqipëri është rritur numri botimeve që i kushtojnë letërsisë kujtesës krimeve të periudhës komunizmit. Adnan Muka, një 84 vjeçar nga Shkodra, sapo ka publikuar librin e tij të parë të titulluar Shefqet regjimit komunist. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Plum Sulo, bisedoi me zotin Muka dhe ka përgatitur materialin vazhdim. Megjithëse në moshën 84 vjeçare, Adnan Muka vazhdon të ulumtojë në arkiva mbi fatin e ish të burgosorëve dhe të përndjekurve politik të regjimit komunist. Ai sapo ka botuar librin e tij të parë të titulluar Shefqet Muka Shkodrani, ku përshkruhen vojtjet e familjes Muka dhe babait të tij në burgjet dhe kampet e internimit të regjimit komunist. Adnani, i cili njohë vojtjet në internim që në fillimin e vitit 1945, kur ishte vetëm 10 vjeç, thosë se pas shëmjes së komunizmit, megjithëse kanë kaluar thuajse 30 vjet, pak dritë është hellur për zbardhjen e krimeve të kësaj periudhe. Për mua ka qenë puna më e vështirë e më e mundimshme e jetës same kjo punë, me gjërmu, e me mbledh, e me gjiku, unë babën tim. Këtë punë ishte dashur me i bë institucionet. Mirë po, nuk ka programime, nuk ka punë serioze dhe po promovohen sot vlera me nivel mesatar për transmetimin e trashëgimisë shumë të madhe që kemi pas, sidomos në qytetin e Shkodrës. Dhe kjo punë, kjo mungesë me deteroi mu vetë angazhu me hyrje kësaj pune. Shefqet Muka, një figurë e njohur e arsimit në Shqipëri, një nga organizatorët e besës shqiptare, pjesëmarrës në Kongresin e Zogizve në Zallher, u burgos 4 herë gjatë jetës së tij. Në periudhën e komunizmit kaloi afër 20 vite në burgun e Shkodrës dhe atë të Burrelit dhe megjithëse në moshë të thyer e detyruan të punonte për tharjen e kënetës së Maliqit dhe hapjen e kanalit të Bedenit. Unë si fëmijë që kam qenë, me qenë që gjyqi është zhvilluar në Kinemarozafat, unë kam njek në përmet autoparlantit, kam qenë moshën 12 vjeçare, ose dhe kam mujtë si fëmijë me hyj edhe në sallën e gjyqit. Mirë po, procesi gjyqësor që një proces ku baba mbrojti veprimtarinë e tij dhe idetë e tij. Kjo i atërroj sidomos prokurorin edhe kryetarin e gjyqit, të cilë që të dy e dënuan me vdekje. Në librin Shefqet Muka Shkodrani janë përfshirë edhe vlerësimet e disa studiosëve të njohur si profesor Vebi Hoti, Faik Luli, Mentor Quku e të tjerë. Gjithashtu janë përfshirë edhe 103 letra të periudhës nga viti 1951 deri në vitin 1965 të dërguara nga burgjet komuniste ku Shefqet Muka vuajti dënimin. I kam gjujtë thesar këtë trashëgimit babs dhe i kam rujtë në periudha kritike të jetës same, në periudhën e komunizmit, kur unë kishe rrezikshmëri me radhë, unë më në burg,
i ka mbrojt në vendet të fshehta jashtë shtëpisë same. Dhe megjithëse ka dhe probleme familjare dhe ekspozoj në jetën e mbrëmshme familjare, unë them që do të ekspozu edhe pranej edhe i botova. Libri Shoqet Muka Shkodrani u promovua ditët e fundit në mjediset e bibliotekës Marin Baletit të qytetit të Shkodrës në prani të studiuesve, ishte burgosurve politik të regjimit komunist dhe banorëve të Shkodrës. Pas vitit 1993, Shoqet Mukës ju la titulli mësues i populli dhe qytetar nderi i Shkodrës pas vdekjes. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllumsulo. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky thosut se nuk ish patur shantazh në gjatë telefonatës së tij të korrekut me presidentin amerikan Donald Trump, që është në qendër të një hetimi për procedurën e shkarkimit të tij, ndërmarrë nga dhoma e përfaqësuesve drejtuar prej demokratëve. Zoti Zelensky u tha gazetarëve se nuk ishte në dieni në kohën e telefonatës se zoti Trump kishte ndërmarrë hapa për të bllokuar dhënien e $100 miliona në ndihmë ushtarake për Ukrainën. Я не хочу втручатися ніяким чином у вибори. Nuk dua të ndërhyj në asnjë mënyrë në zgjedhjet e një vendi të pavarur, të quajtur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk do ta bëj një gjë të tillë. Prandaj nuk dua të komentoj shumë, sepse nuk dua që të ndikoj në zgjedhjet nga njëra anë ose një tjetër. Zgjidheni vetë presidentin tuaj dhe nëse është e mundur, ju nuk duhet të ndërhyni në të ardhmen e Ukrainës së pavarur. Presidenti Trump komentoi në Twitter se komentet e fundit të udhëheqësit të Ukrainës për gazetarët duhet t'u japin menjëherë fund çdo diskutimi për procedurën e shkarkimit. Presidenti Trump thotë se mori vendimin për të nxitur Ukrainën që të luftonte korrupsionin. Demokratët akuzojnë udhëheqësin amerikan se ngriu ndihmën për t'i bërë presion administratës së zotit Zelensky për të hetuar kandidatin demokrat presidencial Joe Biden dhe djalin e tij Hunter. Zoti Zelensky tha të njëjtën se synimi i tij në telefonat ishte të siguronte një takim me zotin Trump dhe ta binte që të ndryshonte retorikën e tij publike për Ukrainën si vend i korruptuar. Sipas anketës së një informatori dhe transkriptit të telefonatës, zoti Trump e nxiti zotin Zelensky të hapte një hetim për zotin Biden. Zoti Trump ka mohuar të ketë bërë ndonjë gabim dhe ka përshkruar telefonatën si të përkryer. Shtëpia e Bardhë ka thënë se refuzon të marrë pjesë në hetimin e drejtuar nga demokratët për të përcaktuar nëse duhet hapet një procedurë për shkarkimin e presidentit Trump. Presidenti foli me gazetarët të mërkurën. E gjitha është një fars, ne shkruam një letër dje dhe ndoshta do të përfundoj si çështje para gjykatës së lartë dhe ndoshta do zgjas shumë, nuk e di, por Partia Republikane është trajtuar jashtëzakonisht keq dhe padrejtësisht nga demokratët. 3 komisionet kryesore të dhomës së përfaqësuesve që po kryejnë hetime për procedurën e shkarkimit bën publike një sër mesazhesh telefonike që u kishte vënë në dispozicion ishi dërguari i posaçëm amerikan në Ukrainë, Kurt Volker, përfshirë një që zoti Volker ja kishte dërguar këshilltarit të presidentit Zelensky, ku thuhej se do të përcaktojmë një datë për një vizitë në Washington nëse zoti Zelensky e bind presidentin se do të bëjë hetim. Shtëpia e Bardhë e quan hetimin për procedurën e shkarkimit jo kushtetues. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Natën e mirë.